Mira shtetas të huaj, të përfshirë komësi të ndryshme jetojnë prej muajsh në Vlorë, teksa kanë zgjedhur të krijojnë edhe bizneset e tyre. Ermal Dredha, kryetari i Bashkisë së Vlorës, thotë se ka një interes në rritje nga viti në vit i të huajve që kërkojnë të jetojnë dhe të investojnë në qytet bazuar edhe nga statistikat e Bashkisë së Vlorës. Sipas Dredhës, në këtë drejtim ndikon jo vetëm bukuritë që ka Vlora, por dhe një sër investimesh që pushteti lokal dhe ai qendror ka bërë, të cilët i kanë dhënë zhvillim jo vetëm turizmit, por ka shtuar edhe interesin nga të huajt për qëndrim dhe investim në bare, restorante apo njësi hoteliere. Interes ky që sipas Dredhës pritet jetë çdo vit edhe më tepër në rritje. Pse pikërisht Vlorë? Sepse Vlora është e ka bekuar Zoti. Ne themi shpesh në fakt duket edhe sikur përsërisim veten, po e tillë është. Ka një shtrirje aq të bukur dhe një kombinim aq të bukur të natyrës, reliefit, detit, kështu që patjetër që bëhet një nga ato destinacionet unike në fakt, jo vetëm për turizëm, e cila në fakt po tregohet pothuajse gjatë çdo viti që rriten numrat e vizitorëve në Vlorë. Po kjo çfarë bën? Bën atë efektin domino. Apo efektin zinxhir që themi ne. Vinë për pushime dhe pastaj mendojnë apo mund t'i dalin ide se si mund t'i investojnë në këtë qytet, sepse realisht prodhon jo vetëm turizëm, po prodhon dhe ekonomi. Ka një vizion të qartë dhe ne jemi shumë të nderuar që shikojmë që ky numër rritet. Pra, ka kërkesë të rritur, sidomos sa i përket investimeve në fushën e turizmit, hoteleri, ka shumë në restoracion po dëgjon ju, pra në restorantet që janë këtu, në bujqësi po dëgjon ju, pra është diçka domethënë që ne shikojmë këto rritje të ndjeshme. Nëse një qeveri dhe një qytet, dhe një pushtet lokal, sinkronizojnë, bashkëndojnë punët e tyre për atë vizion që në fakt është parlosur prej 10 vitesh tashmë se ku duam ta shikojmë Shqipërinë dhe Vlorën në mënyrë të veçantë, atëherë jemi të sigurt që gjërat do të ecin përpara, sepse ne po mundohemi të ndërtojmë gjërat hap pas hapi dhe në mënyrë të rregullt, jo duke prishur, por duke ndërtuar dhe duke siguruar qytetin. Patjetër që jemi të sigurt për një sukses në vazhdimësi. Në Vlorë afro 3000 italian kanë zgjedhur që të vinë për të jetuar duke krijuar dhe bizneset e tyre. Krahas italianëve vitet e fundit ka dhe një tendencë në rritje dhe të shtetasve nga Europa lindore. Investime në qytet mund të gjesh edhe në Amerika apo Kanadaja, por edhe nga 10 shtetas të tjerë të Europës perëndimore.